Një nga problemet më shqetësuese të botës së internetit është edhe vjedhja e të dhënave personale. Shumë përdorues të rrjeteve sociale bien prej sulmeve kibernetike. Shpeshherë vjedhja e informacioneve përdoret edhe për shantazhe. Eksperti I sigurisë kibernetike Tomi Kallanxhi tregon rrugën që duhet ndjekur në të tilla raste. Vendin që duan të vjetin e parë, duhet kemi parasysh që të kemi aktive atë të famshëm two-factor authentication. A që është fakti që sa herë që të hyrë në një device të ri me celularin tënë, duhet të vinë një, përveç passwordit, duhet të vinë një mesazh, ose me mesazh një kod 6 shifror, ose të kemi një token generator që sa herë që ne, ose mund të japim dikujt passwordin, duhet pa tjetër edhe ky passwordi me 6 shifra. Kështu që pa two-factor authentication, mund të kemi një siguri dobët. Kështu që duhet numër celulari dhe adresa e mailit e sigurt me two-factor authentication. Në momentin që ne shumica produktëve që ju jakojnë këto, ai se ka identifikim fare, çaj maili ka ose se ka identifikim fare se çfarë numri celulari ka lënë, mund të kriton një numër celulari që nuk ekziston më. Dhe në fund fare përfundojnë që bëhen viktima të sulmeve kibernetike të caktuara. Kanë rënë prej e sulmeve sepse bien prej e një që quhet phishing, në anglisht që quhet shqip peshkimit, që sa më thënë vjen gjatë me një fake email nga Instagram që thotë ju duhet të rinovoni të dhënat tuaja sepse duhet të updatoni passwordin e temerat. Instagram nuk as Facebook nuk nis asnjëherë mailet të tilla që ti duhet të rinovosh passwordin ose update your account, update your user etj. Instagram nuk e bën asnjëherë këtë gjë, gjithmonë e bën me push notification. Në momentin që të vjen një push notification me logon e Instagram, atëherë mund të japësh drejtim situatës. Por në shumë raste ekziston edhe bulizmi kibernetik. Ka shumë persona që krijojnë adresa fallso. Kallanxhi thotë se ka shumë rëndësi koha se kur është krijuar një adresë, pasi sa më shpejt reagohet, aq më thjesht është zgjidhja. E para që duhet të reagojmë që në momentin e parë kur krijohet. Her pas here ne duhet të krijojmë edhe në social media, edhe në Google duhet të kërkojmë në emrin ton, që të kemi parasysh nëse dikush ka bërë një fake news, ka bërë një fake profile etj. Dhe më pas ta ndjekim me procedurat, duke nisur një email Facebookut, Google-in nëse është një artikull fake news, edhe kështu që mund ta bllokojmë në kohë caktuar derisa faqja e tij mos rritet, sepse sa më shumë të rritet, sa më shumë e vjetër këtë faqe, aq më e vështirë më pas është për ta mbyllur këtë faqe. Eksperti rekomandon që personat të cilët janë përdorues të programit Android duhet të jenë më të kujdesshëm. Shpesh në telefona mund të instalohen pa isje gjurmuese apo që vjedhin të dhënat edhe pa dijenin e tyre. Tek produktet e prodhuara nga Apple, kjo është pothuajse e pamundur.